Një automjet është djegur tërësisht së bashku me një person të seksit mashkull brenda tij. Ngjarja e rëndë e ngjashme me atentatet mafioze u regjistrua pas ditën e kësaj të shtune në afërsi të fshatit Derven në Fushkruj. Automjeti i shkrumbuar është një Volkswagen me targa të Mitrovicës, ndërsa ngjarja ende mbetet misterioze pasi nuk dihet asgjë për rrethanat se si ka ndodhur. Kalimtarët lajmëruan policinë pasi kanë parë tymin dhe flakët. Policia dyshon se bëhet fjalë për një vrasje, më pas djegjet e automjetit me trupin brenda për të fshehur gjurmët. Burimet sqaruan se makina ka targa të Mitrovicës, ndërsa trupi i pajet dyshohet se është pronari i saj, Xhavit Osmani. Sipas policisë, automjeti ka hyrë në Shqipëri përmes pikës së kalimit kufitar të Morinës 5 ditë më parë. Trupi i pajet është i karbonizuar, çka vështirëson identifikimin e viktimës. Pritet që ekipet mjekologjore të bëjnë ekspertizën në morgun e QSUT-s në kryeqytet. Një grup i specializuar nga policia e Durrësit, prokuroria e Krujës dhe sektori i krimeve të rënda po heton rreth ngjarjes ndërsa po verifikohen të gjitha denoncimet për largime nga banesa në zonë apo për ngjarje të rënda, të cilat mund të kenë qenë shkak për këtë krim të rëndë.